Jam para jush në këtë dalje për të bërë përtitësimin më të fundit në lidhje me përhapjen e koronavirusit në Shqipëri. Në 24 orët e fundit, nga ana e Institutit të Shëndetit Publik, në bashkëpunim me epidemiologët e njësive vendore të kujdesit shëndetësor, ka vazhduar pandaluar puna në teren për identifikimin e rasteve dhe për gjurmimin e kontakteve të rasteve të konfirmuara me COVID-19. Deri në këto momente, janë testuar 505 raste të dyshuara dhe prej tyre janë të konfirmuar pozitiv me COVID-19 38 raste. Nga rastet e konfirmuara pozitiv, në Tiranë janë 22 raste, Durrës 5 raste, njëri prej të cilëve ka ndërruar jetë, Lushnjë 2 raste, Elbasan 2 raste, Fier 5 raste dhe Rogozhin 2 raste. Prej tyre, 12 gjenden të shtruar në spitalin infektiv nga Tirana, Durrësi, Fieri, Lushnja dhe Rogozhina. Dy prej të cilëve gjenden në terapinë intensive, një 66 vjeçar nga Lushnja dhe një 61 vjeçare nga Fieri. Ndërsa pjesa tjetër e të shtruarve në pavion janë në gjendje të stabilizuar deri në këto momente që flasim. Dua t'ju bëj thirrje edhe një herë të gjithë qytetarëve të respektojnë rregullat e reja dhe të qëndrojnë në shtëpi. Të kufizojmë rrezikun sa më shumë të jetë mundur. Faleminderit.